Nëse do të ndryshoni ngjyrën e makinës, tashmë duhet të merrni leje, pasi në të kundërt do të përballeni me gjob. Drejtoria përgjithshme e shërbimeve të transportit rrugor thotë se nga data 4 maj ka nisur të aplikohen masat administrative për ata që e shkelin këtë urdhër. Gjoba do të variojë nga 10.000 lekë deri në 20.000 lekë të rinj. Gjob do të ketë edhe për ata që vendosin impiant gazi pa lajmëruar më parë dhe kryer procedurat që duhen. Për të gjithë ata posedues mjetesh që kanë bërë ndryshime të karakteristikave konstruktive ose funksionale të mjetit pa kërkesën paraprake dhe miratimin përkatës. Gjatë shqyrtimit të kërkesës nisur nga data 4/5/2020, do të aplikohen masa administrative si më poshtë. Për ndryshim të ngjyrës ose kutisë së shpejtësisë ose ndryshime të tjera me procedurë të lehtësuar, të aplikohet masa administrative prej 10.000 lekë. Për ndryshimin e motorit, shtimit të sistemit alternativ të ushqimit, impiantit të gazit, ndryshim të karrocerisë apo ndryshime të tjera me procedurë normale të aplikohet masa administrative prej 20.000 lekë, thuhet në njoftimin e drejtorisë së përgjithshme të shërbimit të transportit rrugor. Të gjitha ata drejtues mjetesh që do të bëjnë një ndryshim në konstruksionin e mjetit, në fillim duhet të bëjnë një vetë deklarim.